Tëreshurat e shiut, e nga njëherë edhe borës, thuhet që janë breqet për kulturat bujtësore. Por të paktën në bajlev të Prishtinës nuk do të pajtoheshin 100% me këtë vlerësim. Javën që shkoj, shiu e bora bën më të e për dëmë se dobi këndej pari. Tu e se 8% në kongë të qabeshe, o është të pënuze, shumica është me mgjellën me grunë, me si përfolë që drunët. Këto nuk është asë viti pora si dytë, këto mojë me thonë që një kujtë gotë, mërë vite jena të izolumë që të për jetë, këta të talështë të shku dëmë. Kërë farmë dimë s'këna posë për i komune, heqë. A janë dimë që kënë në kompe që në bandurë dhe që të fshaltit që në mdjenë në grupë njështë në mushorat. Heq më mirë nuk aluan as disa që për një kohë mendua si shpëtuan vëshimeve të shpeshta. Unë patotja sëja që pradhu e këna bëllë me mund e këna përnu e krejt, për tash e këna përnu nga rrë dhe krejt, në fund da më nga shku, po ashtë edhe në kohë këtë farë qmimi që përshamu të mujna me shqit, se më konë qmimi mirë patotja e shqit, po që patotja o mejtë. E kur ujit të largohet dhe dalin e pat të lashe tjera. Banohet këto po thonë se duhet të punojnë shumë më tepër për të reguluar orat. Dyja në vetë e pa mundë e mos më ne dëmtuë këtë tokë lapi, se e bëkoritën, talizën, po duhet pa tjetër me mushë se nuk punohet, por ose do të me lokrit mos me punohet. E na me qitë tukë, po flasë, nuk po flasë në emën tem personal, po flasë për krejt lagën e vërbëzë që me qita i esin 99% me bujësi mirë. Veçarave e kulturave bujtësore, uji nuk kurseu as shtëpi që gjende në ofër. Ka prysht, domën këtë, ka uqat, janë sudopera, kuzhina, kretë janë me frezë, me frigidera, me këtë i këmë poshët. Këtë i ka marrë ujtë. A ke mujtë me një për se ka... Ja, s'ku mujtë, e se për natën në rritë lapë edhe mos s'ku mujtë me hi heqë. Probleme me reshe nuk pati vetëm Bajleva, por edhe disa zonat të tjera të krye qytetit. Rruga që lidhë fshatin Vranidol me atë Bajlev tani është mbuluar me ujë, dhe si pasoj e këtyre vërshimeve, tani këta banorë që kryesisht frytëzojnë këtë rrugë, duhet që të përdorin rrugët dytësore. Kjo situatë bëhet të shfaqen probleme të natyrave tjera. Kjerë të rrjerë një odhjene merë, për të fështë që ka rreshe të qiut, ullëtin blëkume do të 100 me kartuën privat. Do të mirok në jenaj për Bajlev në më dalë të lestë. U dhe molit. A pe keni fështirë? Shtirë se kjerët e mirë asë mu i dolin, se konë u dha shumë e mirë, po veç që kam prisha dhe ma shumë që jenë mënu me nërejtë. Banuat këndej pari u ankuan se nuk kanë shumë dim nga qeveria qëndrore ose ajo lokale. Klan Kosova kontaktoj me shefin e sektorit të shërbimeve publike në Prishtin, Habib Qorin, i cili tha se komuna nuk ka fënd emergjent për situata. Në gjashëm është edhe për si motrat gjithande i Kosovës. E kompenzimi për dëmën nga vëshimet asnjëherë nuk është i sigurt. Megjithatë, ai shtoi se mund të vijë koha kur mes do të ketë nevojë për rikuperime financiare, pasi të rregullohet trati i lumit llap që kalon afër e nga fryrjet e të cilit përmbytet Bajleva dhe fshatrat përreth. Realizimi të këtij projekti pritet të vijë rradha së shpejti.